përshëndes sërish të nderuar shikues, ju ftoj të na ndiqni në këtë edicion informativ të News 24, fillimisht që njëo me titujt kryesor. Ambasadori i BE në Shqipëri Silvio Gonzato rishikoni ligjin për investitorët strategjik. Partia Demokratike ka mbledhur Këshillin Kombëtar, kreu i saj Seli Berisha tha se vendi është në diktaturë dhe Ervin Saliani u burgos se tha të vërtetën. Spaki sekuestroi 3 milion euro pasuri, shefi operacional Soltion Bistri depoziton rekurs në gjykatën e lartë. Tensionet në veri të Kosovës, shpërthim eksplozivi pranë një pike karburanti në Zveçanë. 7 tetori, ambasadoria izraelite në Tiranë intervistë për News 24, për 101 pengje nuk dima janë gjallë. Izraeli deklaron se ka vrarë një tjetër zyrtar të lartë të Hezbollahut në Liban. Uragani Elena shkatërues në SBA mbi 60 të vdekur në Karolinën e Veriut dhe Tennessee. Njemi tani më gjërësi, shefi delegacionit të BE-s në Tiranë, ambasadori Silvio Gonzato, ka shprehu rezerva lidhur me ligjin e investimeve strategjike. Si që raporton Deutsche Welle, gjatë një takimi me gazetar, Gonzato shprehur se procesi që çon në përzgjedhjen e investitorve strategjik është disi jo transparent, veçanërisht në jug të vendit. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Silvio Gonzato, thot se Shqipëria duhet të kapërcej disa pengesa madhore, si korrupsioni apo krimi i organizuar, para se të hyjë në Bashkimin Evropian. Siç raporton Deutsche Welle, në një takim në Tiranë me gazetarë evropian që mbulojnë çështjet e Bashkimit Evropian, ambasadori Gonzato e vuri theksin tek çështja e të drejtës së pronës në vend. Kuadri ligjor i investimeve në Shqipëri duhet të parafrohet me standardet e Bashkimit Evropian, duhet të jetë i drejtë dhe i barabartë, gjithashtu edhe për investitorët e huaj. I ashtu quajturi ligji investimeve strategjike i jep status preferenciale atyre që konsiderohen investitor strategjik, të cilët më pas përfitojnë tokë në kushte shumë preferenciale ose ndonjëherë edhe me çmim shumë të ulët në çmimin e tregut. I gjithë procesi që çon në përzgjedhje investitorëve strategjik është disi jo transparent, veçanërisht në jug të vendit. Në intervistën dhënë për Deutsche Welle, ambasadori Silvio Gonzato shprehet se Shqipëria ka potencialin për të qenë një nga pararendëset e procesit e antarësimit në Bashkimin Evropian, por sipas tij duhet bërë kujdes me miratimin e ligjeve në parlament. Është rëndësishme që kuvendi kur miraton ligje që mund të diktojnë nga emergjenca, nevoja e të tjerë, ta bëjë këtë duke mbajtur parasysh këto angazhime dhe nevojën që ato të përputhen me Bashkimin Evropian, pra të respektojnë standardet e Bashkimit Evropian në këtë sektor. I dërguari i Brukselit në Shqipëri thotë se Prokuroria Speciale SPAK po luan një rol të rëndësishëm në zbatimin e reformës në drejtësi. Mendoj se SPAK po jep një kontribut shumë të madh për këtë dhe kjo rrit besueshmërinë e Shqipërisë dhe vendosmërinë e saj për trajtimin e këtyre fenomeneve. SPAK ka qenë një ndër elementet kyç të reformës në drejtësi dhe ne vazhdimisht e kemi përkrahur dhe mbështetur reformën në drejtësi. Do të shkojmë sërish drejt për drejt në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, ku në këto momente po flet zoti Edi Balo. Në të gjitha rrugët e Tiranës. Ky është propozimi i kryesisë që ju ftoi ta votojmë tash në Këshillin Kombëtar. Kush është pro? Kundër? Falenderit, vendimi u mor, mediat na falin. Ju kërkoj pasqyrime. Vjen tani me të tjera informacione. Partia Socialiste ka nisur takimet me strukturat si paraprgatitje për zgjedhjet e 2025. Dy drejtuesit politik, Spiro Pali dhe Veliaj, folën për fitore e integrim, ndërsa nuk mungoi ironia ndaj opozitës.
Drejtuesit politik të Partisë Socialiste për qarkun e Tiranës, kryetarja e parlamentit Elisa Spiropali dhe kreu i bashkisë Erjon Veliaj nisën sot një tur në të gjithë qarkun për të takuar me anëtarët socialistë të Kamzës, Vorës, Kavajës dhe Rogozhinës si para përgatitje për zgjedhjet e vitit 2025. Nga Kamza, Spiropali foli për fitore. Ne do flasim për vete. Puna jon duhet flasë për ne dhe unë me zipres punoj me secilin prej jush në të gjitha qendrat e votimit në bashkinë e Kamzës dhe kudo tjetër në Shqipërinë tonë, e cila në 2030-ën duhet jetë antare bashkimit evropian dhe nuk mund të mbahet peng nga askush dhe për asnjë arsye. Duke kërkuar edhe votën e diasporës, kreu i bashkisë vuri theksin te integrimi në fjalët e tij dhe ironizoi opozitën. Duhet që ne ta ngrejmë flamurin e Republikës Shqipërisë në oborrin e Bashkimit Evropian, vendimi politik që Shqipëria të ndahet nga të tjerët në rajon si vendi që po ecën më shpejt, po përmbush më shumë reforma dhe është më gati që të jetë antarja e re e Bashkimit Evropian. Kundështarët tan janë ata që mundohen sjellin një stuhi ngotë dhe qartësi ata kanë hallin e tyre, hallin e diku që është në katet. Në takimet e Spiropalit e Veliajt me strukturat socialiste, mori pjesë edhe deputetja Lindita Nikolla. I rikthehemi sërish lajmit ku Partia Demokratike ka mbledhur pasdites sot me Këshillin Kombëtar për të vijuar aksionin opozitar pas vendimit të gjykatës së apelit për të dënuar me një vit burg deputetin Saliani. Do të lidhemi në këto momente me gazetarin ton Osman Stafa, i cili ka ndjekur këto zhvillime të fundit. Osman, të përshëndes, do të kërkoja nga ty një përmbledhje se çfarë u tha në këtë mbledhje të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike dhe si pritet të vijojë aksioni opozitar në vijim. Përshëndetje, në fakt ka një ndryshim të fundit të votuar në Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike sa i takon mbajtjes protestës dhe nisjes aksionit opozitar. Ishte lajmëruar 6 tetori si data në cilën do të niste aksioni opozitar, i cili do të ishte pakthim sipas Sali Berishës dhe eksponentëve tjerë të rëndësishëm të Partisë Demokratike dhe është zhvendosur në datën 7 tetor ditë hënë dhe do të mbahet në Tiranë ku është bërë thirrje që të gjithë qytetarët nga gjithë Shqipëria të mbledhen në Tiranë për shkak se do kërkohet bllokimi i të gjitha rrugëve të kryeqytetit. Pra është një formë ndryshe e protestave të ndërmarra deri më tani të opozitës ku kemi parë protesta të qytetarëve që janë mbledhur përpara kryeministrisë apo protesta në përpika të ndryshme përpara Bashkisë së Tiranës, po ashtu por tashmë kërkohet të përshkallëzohet aksioni opozitës për reagimi dhe do të zgjidhet bllokimi i të gjitha rrugëve të Tiranës që do të nisë në datë në 7 tetor edhe një herë në orën 18:00 dhe do të kërkohet ajo çfarë zoti Berisha tha në fjalën e tij, sipas zotit Berisha, pra do të citoj fjalën e tij, paralizojmë anëkënd vendin, këtë qeveri do hidhemi në sulm me të gjitha mjetet e mosbindjes civile, do të kërkohet pra paralizimi i jetës pra normale i kësaj qeverie, thot zoti Berisha, anëkënd vendit, por do të nisë me Tiranën dhe nuk e dim se sa do të zgjasë, cilat janë plan të opozitës, pa çka se plani tjetër i radhës pritet jetë edhe themi bllokimi gjitha akseve rrugore kryesore në për Shqipëri për jo për disa orë, por për shumë orë. Pra në çështë kemi parë protesta deri më tani që për disa orë bllokohen apo janë bllokuar më herët akse të ndryshme, pritet që tentativa opozitarëve të jetë edhe më e gjatë. Pra zoti Berisha ka deklaruar se instrumentat nuk janë 600.000 qytetarë duke ju referuar votuesve Partisë Demokratike ose opozitës, por mjaftojnë vetëm disa mijëra prej tyre, pa kthim deri në fitore. Mbledhja është thirrur për t'u dhënë borive të betejës për përgjigjen tonë në 7 tetor të paralizohet qeveria deri në vendosjen e qeverisë teknike. Pra pritet që kërkesa kryesore e këtij aksionit Partisë Demokratike do të jetë qeveria teknike, thirrje për çdo shqiptar pa dallim partie, ndërkohë që ajo çfarë ra në sy në fjalimin e zotit Berisha është sa ju bëri thirrje komuniteteve fetare, të gjitha komuniteteve fetare në Shqipëri të bashkohen protestës, pasi sipas zotit Berisha
isha kryeministri i vendit Edi Rama me idenë e tij për të krijuar një shtet fetar në Shqipëri, sovran Bektashi po i hedh po jo hedh në erë tolerancën fetare të shqiptarëve, të cilët ndër shekuj kanë jetuar në harmoni fetare me njëri tjetrin. Po ashtu thirrja e zotit Berisha ishte edhe ndaj ndërkombëtarëve, ambasadave në Shqipëri, ku thotë zoti Berisha, Rama po keq përdor heshtjen tuaj duke e cilësuar si një lloj ansimi të ndërkombëtarëve në favor të kryeministrit Edi Rama dhe qeverisjes socialiste. Pra e ritheksoi që protesta e opozitës, nisi aksionit opozitar, do të bëhet në datën 7 tetor, ditë e hënë në orën 18:00, kërkohet të bllokohet e gjithë Tirana në orën 18, pra siç e thash do të nisë ky aksion i opozitarëve dhe pritet paralizohet e gjithë rrugët e Tiranës dhe kërkohet të paralizohet e gjithë qeveria, thot zoti Berisha, duke nisur me Tiranën. Dua të kujtoj këtu që do të jetë sipas burimeve të mia një lloj modeli i protestave që janë mbajtur edhe në kohën kur qytetarët shumët protestuan për të ndjerin Klodian Rasha. Pra, fritet për lloje të tilla protesta që do të mbarë opozita në Tiranë, duke nisur nga Tirana. Si pritet të jetë pazitja e së hënës, ditë ku është njoftuar dhe mbledhja e seancës plenare? Pritet tension në Osman ditën e nesërme? Pritet tension, e pa tjetër kjo në edhe sa i takon vendimit grupit parlamentar të Partisë Demokratike i mbledhur pra dy ditë më parë, ku vendosën që të themi mos ketë më jetë normale parlamentare me kuvendin e Shqipërisë, sa kohë është prekur një deputet i kuvendit të Shqipërisë, Ervin Saljani, për cilin edhe zoti Berisha foli duke cilësuar një burgosje politike të deputetit demokrat, një gjyq ndaj tij politik i ndikuar nga kryeministri Edi Rama dhe Fatmir Xhafaj. Zoti Berisha u ndal gjatë në fakt tek deputeti demokrat, i cili tashmë vuan dënimin e tij në burgun e Fierit. Ndërkohë që më lajmërojnë që edhe mbledhja sapo ka përfunduar, duket se fjala e zotit Berisha dhe më pas votimi që ka ndodhur që në datën 7 tetor të nisë aksioni opozitar, kanë mbyllur çdo diskutim tek anëtarët e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, sepse zoti Berisha e tha tashmë jeni ju, duke u drejtuar Këshillit Kombëtar, deputetëve e pashtu edhe kryesisë partisë, të cilët ishin janë pjesë e këtij takimi, jeni ju të cilët do duhet të udhëheqni shqiptarët në këtë aksion i cili nuk ka por do duhet të përfundoj në momentin që realizohet kërkesa e tyre qeveri teknike. Sa i takon marrëdhënies me kuvendin e thash, do mbetet për të parë se çfarë konkretisht kanë përgatitur deputetët e Partisë Demokratike, të grupit parlamentar të Partisë Demokratike për të përballur në kuvendin e Shqipërisë me majorancën, duke qenë se këtë herë deputetët e Partisë Demokratike, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha kanë deklaruar se përgjegjëse për burgosjen e deputetit Ervin Saljani, por jo vetëm, është Partia Socialiste, kryeministri Edi Rama, Fatmir Xhafaj, pra duke etiketuar drejt për drejt individ dhe subjekte politike. Paktën e tashmë kjo mbledhje e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, e cila është e fundit ndër forumet më kryesore që ka kjo parti, duke qenë se fillimisht u mblot kryesia e partisë, e cila vendosi që të ashpërsohej aksioni opozitar dhe të përshpejtohej si reagim i vendimit të gjykatës apelit për Ervin Saljanin, deputetin e Partisë Demokratike. Më pas grupi parlamentar i Partisë Demokratike, të cilët umblodhën gjithashtu për të marrë vendimet e tyre në raport me kuvendin e Shqipërisë, si dhe aty pritet të ketë betejë. Ndërkohë dita e sotme i vuri ka pak themi rrugtimi që tashmë është paktim i Partisë Demokratike, vetëm përplasje, reagim, revolt ka theksuar zoti Berisha që do të ketë dhe do të jetë paktim. Të paktën këtë kanë paralajmëruar drejtuesit më të lartë Partisë Demokratike, duke përfshirë këtu patjetër kryetaren e kësaj force politike Sali Berisha. Osman, falenderoj për të gjitha detajet dhe informacionet që përcollën në studio. Të përshëndes. Faleminderit juve. Vjojme të tjera informacione. Policia Kosovës ka bërë të ditur se një shpërthim ka ndodhur gjatë mesnatës në afërsit e një pike karburanti në qendër të Zveçanit, komune banuar me shumit serbe në veri të vendit. Zëvëndës drejtori i policisë së Kosovës për veriun, Veton Elshani, tha për Radio Evropa e Lirë se nuk ka të lënduar dhe se rasti cilësohet si shkaktimi rrezikut të përgjithshëm.
Nuk dihet ende se çfarë ka shkaktuar shpërthimin, i cili solli dëme materiale në pikën e karburantit, duke dëmtuar edhe disa automjete pranë saj. Në kohën e shpërthimit, pika e karburantit ishte e mbyllur. Për hedhje të mjeteve shpërthyese dhe djegje të automjeteve, është raportuar disa herë në këtë rajon, sidomos në kohën e riregjistrimit të makinave me targa ilegale serbe në ato RKS Republika e Kosovës. Kur po i afrohemi një vjetorit të sulmit të Hamasit në Izrael, ku vran rreth 1200 persona dhe u rrëmbyen afro 250 të tjerë, ambasadorja e këtij vendi në Tiranë, Galit Pelek, tha një intervistë për News 24 ku foli për situatën e luftës në linjën e mesme, si edhe qëndrimin e Shqipërisë ndaj Izraelit. Me 7 orë mbushet një vit nga sulmi i Hamasit në Izrael, ku u vran 1200 persona dhe rreth 250 të tjerë u morën peng. Në prag të këtij përvjetori, ambasadorja e Izraelit në Shqipëri tha në një intervistë për News 24 se populli izraelit po përpishet të shërohet nga sulmi, ndërkohë që nuk kanë përfunduar përpjekjet për lirimin e pengjeve që mund të jenë gjallë. Më i riu ishte një foshnjë 9 muajshe dhe më i moshuar ishte 86 vjeç. 101 pengje e nuk e dim sa prej tyre janë gjallë. Deri më tani, në çdo bisedë për një marrëveshje të mundshme, Hamasi nuk ka premtuar të lirojë të gjithë pengjet. Pelegu shpreh se Izraeli e priste mbështetjen e Shqipërisë edhe në Kombet e Bashkuara. Mendoj se Shqipëria jo vetëm që është një mik i ngushtë i Izraelit, por gjithashtu kupton se Izraeli po përballet me një terror shumë mizor. Ne do të dëshironim ta shihnim Shqipërinë në votimin e fundit në Asamblenë e Përgjithshme. Shqipëria abstenoi nga votimi kundër Izraelit. Ambasadorja Peleg, e pyetur për rrezikun e ndonjë përshkallëzimi të mundshëm, u shpreh se Izraeli nuk është kundër Libanit, por vetëm Hezbollah, e cila si pasaj dirigjohet nga Irani. Për 11 muaj, Izraeli ka pritur këto raketa nga Libani dhe nuk është kundër përgjigjur. Ndoshta operacione shumë të vogla, por jo diçka serioze si tani. Dhe kur Izraeli fillon të veproj, të jetë proaktiv dhe të sulmoj Hezbollahun, për të qënë të qartë, Izraeli nuk po sulmon Libanin. Ne nuk kemi asnjë problem me Libanin. Hezbollah është ndoshta përfaqësimi më i madh i Iranit në rajon dhe arsyeja që ata janë aktiv është sepse po trajnohen, financohen dhe shtyhen nga Irani për të krijuar këtë përshkallëzim. Ne nuk duam të shkaktojmë përshkallëzim në rajon. Nuk kemi asnjë qëllim për hirin ton të krijojmë një luftë më të madhe në rajon. Pelek bëri për News 24 një analizë të gjerë të gjithë tensionit në lindjen e mesme, duke folur edhe për pengjet si edhe rrezikun e një përshkallëzimi të mundshëm. Ushtria izraelite njoftoi këtë të diel se ka vrarë një tjetër zyrtar të lartë të Hezbollahut në një sulm ajror, duke vijuar kështu goditjet e rënda kundër grupit militant libanez, pasi të premten vrau liderin e tij prej vitesh, Hasan Nasrallah. Ushtria izraelite tha se Nabil Kauk, zëvendës kryetari i Këshillit Qendror të Hezbollahut, u vra të shtunën duke theksuar se ai ishte i angazhuar drejt për drejt në promovimin e komploteve terroriste kundër shtetit të Izraelit dhe qytetarëve të tij. Vdekja e këtij përfaqësuesi të lartë u konfirmuar edhe nga vetë Hezbollahu. Disa komandantë të lartë të Hezbollahut janë vrarë në sulmet izraelite javët e fundit, duke përfshirë anëtarët themelues të grupit që kishin shmangur vdekjen ose arrestimin për dekada dhe që ishin të afërt me Nasrallahun. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu e përshkroi vdekjen e liderit të grupit militant Hezbollah Hasan Nasrallah si një pikëthese historike dhe se me vrasjen e tij Izraeli kishte larë sapet, ndërsa Biden tha se vrasja e Nasrallahut ishte një mas drejtësie për viktimat. Vdekja e liderit të Hezbollahut Hasan Nasrallah konsiderohet si një përshkallëzim i madh në luftën e Izraelit me grupin militant libanez, i cili ka shumë mundësi ta ketë sjellë rajonin një hap më afër një konflikti edhe më të gjerë. Ayatollah Ali Khamenei, lideri suprem i Iranit, u zëtua se vdekja e Nasrallahut nuk do të mbetet papaguar. Irani, i cili e ka mbështetur Hezbollahun si financiarisht ashtu edhe ushtarakisht, shpalli zi kombëtare disa ditore, ashtu si edhe Libani dhe Iraku. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu e përshkroi vdekjen e Nasrallahut, e cila erdhi pasi Izraeli të premten sulmoi selinë qendrore të Hezbollahut në Beirut, si një pikë kthese historike. Ai tha se me vrasjen e Nasrallahut, Izraeli kishte larë hesapet. Medinat Israel khisla etmol
Shteti Izraelit eliminoi dje kryevrasin Hasan Nasrallah. Kemi larë hesapet me dikë që ishte përgjegjës për vraset e Izraelitve të panumërt dhe shumë shtetase të vendeve të tjera, duke përfshirë qindra amerikan dhe dhjetra francez. Nasrallah nuk ishte thjesht një tjetër terrorist, ai ishte terroristi. Ai ishte motori kryesor i boshtit të së keqes së Iranit. Ai dhe njerëzit e tij ishin arkitektët e planit për të shkatëruar Izraelin. Eliminimi i Nasrallahut ishte një kusht i domosdoshëm për arritjen e objektivave që kemi vendosur: kthimin e banorëve të veriut të sigurt në shtëpitë të tyre dhe ndryshimin e ekuilibrit të fuqisë në rajon për vite me radhë. Për sa kohë që Nasrallah ishte gjallë, ai do të kishte rindërtuar shpejt aftësitë që i morëm Hezbollahut. Prandaj dash direktivën dhe Nasrallah nuk është më me ne. Sa kaq, presidenti amerikan Joe Biden tha se vdekja e Nasrallahut ishte një masë drejtësie për viktimat e tij, por Washingtoni do të vazhdojë të punojë për të ndaluar përshkallëzimin e konfliktit. Operacioni për të eliminuar Nasrallahun u ndërmor në kontekstin më të gjerë të konfliktit që filloi me masakrën e Hamasit ndaj izraelitëve më 7 tetor 2023. Nasrallah të nesërmen mori vendimin fatal për të bashkuar forcat me Hamasin dhe për të hapur atë që ai e quajti një front verior kundër Izraelit. Hezbollahu në ndritimin e Nasrallahut ka qenë përgjegjës për vdekjen e mira amerikanëve. Është koha që këto marrëveshje të mbyllen, që kërcënimet ndaj Izraelit të hiqen dhe që rajoni më i gjerë i lindjes së mesme të fitojë stabilitet më të madh. Ndërkohë, ushtria izraelite thotë se ka kryer 10 rabastisje ndaj objektivave të Hezbollahut në Liban gjatë orëve të fundit. Në një deklaratë të postuar në Telegram të dielën, forcat e mbrojtjes së Izraelit thanë se objektivat përfshinin raketa hedhëse të drejtuara drejt Izraelit. Sulmet kishin në shënjesër ndërtesat ku ruheshin armët dhe strukturat ushtarake të organizatës, thuhet në deklaratë. Mediat libaneze bëjnë të ditur se të paktën 15 persona u vranë në sulmet gjatë natës. Ndryshëm temën e informacioneve. Ish shefi operacional Soltion Bistri dhe familjarët e tij, të cilëve SPAK-u ka sekuestruar pasuritë, kanë bërë rekurs në gjykatën e lartë, ku kërkojnë lirimin e aseteve të bllokuara. Rekursi pritet të shqyrtohet nga një trup gjykuese, ndërsa relatori i çështjes është caktuar Sokol Binaj. Me urdhër të SPAK në maj të këtij viti, Bistrit ju sekuestruan pasuritë të konsiderueshme, 22 njësi shërbimi, 10 apartamente, një vilë me vlerë rreth 3 milion euro. Bistri uaj 23 gjatë hetimeve për operacionin Metamorfoza. Bashkë me Bistrin u arrestua biznesmeni Pëllum Gjoka, si dhe drejtuesi i prokurorisë së Kuksit, Gjevahir Lita. Nga zbërtimi aplikacioneve Enkroçat dhe SkyCC, hetimi i SPAK zbuloi rrjetin e antarëve të grupit kriminal ku vepronin personat e sipër përmendur. Një aksident tragjik me vdekjen e një 34 vjeçari u regjistrua në Fusharrës, në vendin e quajtur Laku i Qershis. Automjeti që drejtonte 34 vjeçari Geg Kola doli nga rruga mbrëmjen e së shtunës duke përfunduar në Humner, ndërsa nxjerrja e trupit të viktimës u arrit mes ditën e kësaj të diele nga zjarfiksit e Fusharrësit. Një aksident tragjik i ndodhur mbrëmjen e vonë të së shtunës i ka kushtuar jetën 34 vjeçarit Geg Kola, i cili punonte një kompani private dhe kishte njoftuar banorët se mbrëmjen e vonë të së shtunës po kthehet drejt banesës së tij në fshatin Berish, këtu në njësinë administrative të Iballës. Duket se familjarët teksa kanë pritur kanë nisur kërkimet, por në orët e para të mëngjesit të sotëm të pamundur për të gjetur birin e tyre, kanë njoftuar forcat e policisë dhe banorë të zonës, të cilët dolën në kërkim, çfarë kanë bërë të mundur që vetëm rreth orëve të mëzditës të dielës të gjenin trupin e pajet të 34 vjeçarit, i cili u gjend 50 metër poshtë aksit ku dhe ndodhi aksidenti, ndërkohë që pjesë të automjetit janë gjetur deri në 500 metër thellësi, pra në Humner poshtë rrugës. Bëhet e ditur se shkak për aksidentin është bërë balta në rrugë duke krijuar një terren mjaft të rrëshqitshëm, çfarë bëri që të dilte dhe makina nga rruga. 34 vjeçari ishte punonjës i një kompanie private dhe ai çdo ditë kthehej në të njëjtën orë pranë banesës së tij, por mbrëmja e kaluar duket se ka rezultuar fatale, pasi automjeti me të cilin ai kthehej në banesë ka dalë nga rruga duke e shkaktuar dhe aksidentin tragjik në zonën e thellë veriore. Për News 24, Armir Mehaj.
8 turist holandez humbën mbrëmjen e së shtunës teksa eksploronin majën e Murgës në Puk, ku desh ndërhyrja e policisë, zjarfikësve dhe guidave lokale për të rikthyer në qytet të rinj. Guidat lokale të zonës apelojnë që turistët të mos eksplorojnë të vetëm destinacionin interesant. 8 të rinj turist nga Holanda, të cilët vizitonin gjatë kësaj fundjave Pukën, humbën kontaktet të mbrëmjen e të shtunës teksa eksploronin majën e Murgës, një ndër zonat më interesante të zonës. Është dashur ndërhyrje policisë dhe shërbimit zjarfikës të Pukës, të cilët pas 5 orë kërkimesh bën të mundur gjetjen e të rinjve nga Holanda, njëri prej të cilëve ishte pickuar nga gjarpri. Pipa policaj. Emanuel Pietri, guida që i dha jetë turizmit në malin mbi liçenin e Komanit, tregon edhe për aksionin e fundit të shpëtimit, teksa udhëzoi ekipet e kërkimit për gjetjen e të rinjve holandez. Mbrëmë isha te shtëpia kur më lajmëron policia për humbjen e 8 turistave dhe unë më njëherë u bana pjesë më nimo për mi gjetë sa më shpejt për arsyen se isha dhe banor i zonës. Edhe shkumi zetëm, ato ishen pak të friksum, por në më njëherë sa shkum edhe ato u liru në sa ma shumë, njanin për ty në vetisht edhe i dëmtum në kam. Emanueli thotë se është e domosdoshme për këdo që ngjitet në Murgën Magjike, që më parë të kontaktoj guidat e zonës, pasi vetën kushtu, udhëtimi aventuresk mund të jetë i sigurt. Po, ka ndodhur disa herë tjera, pak të muajin e fundit ka pas disa raste si nisën e pa guida pa shoqërues dhe më ka ndodhur disa herë, pak të dy tre raste për këtë muajin e fundit më ka ndodhur si kam nesh tupo. Apeli im është çdo turist si shqiptar si të huaj që mos nisën me nxitni mal pa shoqërimin e një guide si banor i zonës ose si guide lokale ose vetëm thjesht jetni shoqërues, se na po shohim të vitet e fundit po ndodhin shumë raste edhe me humbje jetet tu nis me shku me vizitu një mal një vend pa shoqërues. Ky nuk është rasti i parë që ta pasionuar pas turizmit të aventurës përballen me vështirësi, teksa marrin përsipër të eksplorojnë të vetëm majën e Murgës, mrekullinë e natyrës e cila ngjan si balkon mbi lartësitë e shkëmbinjve mbi liçenin e Komanit. Mungesa e tregut të shumicës për shitje, rënja e fuqisë punëtore si dhe mosmarrja e subvencioneve nga shteti po çon drejt falimentit kultivuesit e mollëve në Dibër. Fermeri Gëzim Ademi pohon se ngërçi shkaktohet edhe nga mallrat e importit, ndërsa i bën apel Ministrisë së Bujqësisë të marrë masa për zgjidhjen e kësaj problematike. Fermerët e Dibrës prej vitesh përballen me mungesën e shitjes së prodhimeve të vjeshtës. Të gjithë ata fermerë që kanë kultivuar varietete të ndryshme mollësh përballen me mungesë të tregut, çmim të ulët dhe mungesë të fuqisë punëtore. Ndonse prodhimi këtë vit është i bollshëm, fermeri Gëzim Ademi nga fshati Burimi i Maqellarës thotë se situata nuk ka ndryshuar as pak nga vitet e kaluara. Një hektar po shit do si ke. Ka ramë se s'ka tre shitjur. S'ka keni hiç. Po malli më thosh po ku ta çoj? Qërëndime shteti. E në natën, si në thatë vabë, natën, në natën s'ka dhonë gjë. Ku t'i qëjë mërë tim ledhim, t'i shratifikoj e në si t'bëtë. S'kimi që bëjmë, ku t'i qëjë. Ti lakë t'u t'binë tokë. E në punëtorë s'ka ashe, vetëm me gruë t'u mledhë. Fermeri thot se tregtarët e shumicës nuk interesohen për prodhimin e Dibrës, pasi prodhimin e marrin nga vendet të tjera të rajonit me kosto më të ullët. Shpenzime sa dushët, 2 milion lekë shpenzime. Me spërkatje, me rallime, me vaditje, me gjitha, dimit. Vinë zjedhin, në ka greva kanë marra, në kanë bashku, në këtu s'merë kush. Këtu s'ka ardhë asnjë. Në shiqa një kokë atë në rrugë, tri në rrugë gjithë dimnit. Kalbën më në që e ku i kënë tokë, a i shef tokë. Mjenë gjinaf për të arë, po shti bëj. Ndër të tjera, fermeri shton se dëmje ekonomik që po u shkaktohet është shteti konsiderueshëm, nda i drejton apel Ministrisë së Bujqësisë të ndërhyjë me mekanizma regulator për zgjidhjen e këtij ngërçi. Fshatra Gjorice Poshtme dhe Gjorice Sipërme në Bulqis po përballen me largimin masiv të banorve prej mungesës së politikave zhvillimore. Ata pak banorë që kanë mbetur janë kryesisht të moshuar, të cilët shprehen se gjithë zona dita ditës po shkretohet.
Fshatrat e Bulqizës po përballen me largimin masiv të banorëve, një fenomen ky i përhapur në mbar vendin. Në fshatrat Gjorice poshtme dhe Gjorice sipërme, të vetmit banorë që gjejmë në rrugë janë të moshuarit. Një prej banorëve, Femi Gjurra, thotë se në Gjoricën e sipërme në çdo shtëpi gjen vetëm dy të moshuar, pasi të rinjtë janë larguar në emigrim. Unë një vot kom na e ka hik. Ka hik në Itali, nuk merret as me mua, as me ashtu, na kanë lënë 2-50 shtëpi. E në hajde me ne, e pi hartu se të rajnë tritu. Nuk rajnë tritu, përveç se ne që në ka e thonë, vëtë të munjëm, të këpohë që ka leva për rrugë. Asë mi mëramë, asë mi mëgjesë, asë mi rritë, asë iqë. Jo, vëhami të bukot. E njëjta panoramë është edhe në fshatin Gjorice poshtme. 78 vjeçari Demir Lika thotë se fshati po shkretohet dita ditës, ndërsa arat mbeten pa punuar pasi ka rënë fuqia punëtore. Dikur në Gjorice zite vendi. Të shti të merë molli të shofsh një njëri për rrugë. Të merë molli të thot të thras kush ke dera. Ti thosh hajde burëm. Në Gjorice kanë metë në gjdo shpi ka dy pleqë të vjetër. Vetëm pensionista. Gjorica dikur ka qenë hambari Dibrës. Kurse të shi ja shikoj kanë me fushat. Kurse do t'i punoj? Pensionistat. Të moshuarit nuk kanë shpresë që fshati do t'i rikthehet jetës së dikurshme, ndaj si zgjidhje të vetme shohin bashkimin me fëmijët e tyre, të cilët kanë krijuar një jetë re në qytetet më të zhvilluara të vendit, apo janë larguar jashtë shtetit. Një turiste gjermane që ka vizituar fshatin Golëm të Gjirokastrës, ndonë se shprehet e mahnitur nga bukuritë natyrore, ngresh shqetësimin se infrastruktura rrugore në fshat është degraduar. Vetë banorët thonë se për këtë arsye fshati po braktiset nga viti në vit, duke mbetur vetëm 10 banorë. I vendosur mbi 1000 metra mbi nivelin e detit, fshati Golëm në Gjirokastër po braktiset nga banorët. Dikur kishte rreth 250 banorë, por sot kanë mbetur më pak se 10 banorë rezident. Infrastruktura e dobët është ndër arsyet kryesore për braktisjen e Golëmit. Këtë na e pohon edhe Andrea, një turiste gjermane që po viziton zonën. My name is Andrea, I come from Germany. Vi nga Gjermania dhe e dua Shqipërinë. Jemi këtu për 3 javësh dhe kemi parë vende të mrekullueshme. Uji është shumë i pastër dhe i freskët, ndërsa njerëzit shumë miqësor. Sot vendosëm të ecim drejt Golëmit. Rruga drejt këtij fshati është shumë e vështirë dhe e mbushur me gurë. Arritëm vetëm ta shohim nga lart dhe vendosëm të ktheheshim. Fatmirësisht rrugës ju ndeshëm një ujë që na mundësua të ktheheshim pa shumë lodhje te kamperi ynë. Të moshuarit janë të vetmit banorë që kanë mbetur në fshat. Ata pohojnë se veç rrugës problem madhor mbetet edhe amortizimi i linjave elektrike. Koha e keqe, dritat këto janë bërë që në 68-ën. Edhe hajde në një riparim, ja, riparime shumë të pak të janë bërë, edhe janë cop-cop. Një shitë bjerë, një fërtunë, prishen. Ska drita. Fshati ka disa bujtina të cilat nuk mund të shfrytëzohen si duhet për shkak të mungesës i infrastrukturës rrugore. Në fshat janë ndërtuar dy bujtina, masi dhe infrastrukture nuk është e përshtatshme për arsye se rruga këtu është në gjendje që shikoni vetë. Sinjal telefonik nuk ekziston fare, plus energjia dhe ujë prap janë një problem. Shteti për 33 vjet këtu nuk është vënë një peron, që t'i thomi ne na Golëmi, apo një lopat laqë. Robert Çela, specialisti ekonomist dhe banori këti fshati, fletë për potencialin e madh të zonës për zhvillimin e turizmit. Është një fshat me atraksione gjeonatyrore të jashtëzakonshme të cilat mund të shndrohen në destinacione turistike me një potencial zhvillimin ekonomik të jashtëzakonshëm, jo vetëm për fshatin, por për gjithë krahinën në tërësi. Banorët shprehen se nëse rruga do të rindërtohej, shumë prej tyre do të ktheheshin në fshat, jo thjesht për të jetuar, por edhe për të investuar në agroturizëm. Vjen me informacionet nga bota. Uragani Helena në SBA ka shkaktuar mbi 60 viktima dhe dëme të mëdha. Edhe pse uragani është dobësuar ndjeshëm tashmë, sinoptikanët paralajmërojnë se erat e forta, përmbytje dhe kërcënimi për tornado mund të vazhdojë. Shiu i rrëmbyeshëm nga stuja Helena ka shkatruar pjesë të Karolinës së Veriut dhe Tennessee-t, shtetet më të fundit juglindore të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku kanë humbur jetën të paktën 63 persona. Në Karolinën e Veriut, qyteti Mallory-Asheville,
është bllokuar nga përmbytjet të shtunën. Mbi 400 rrugë mbetën të bllokuara në shtet, ku 10 persona kanë humbur jetën. Guvernatori i Karolinës së Veriut Roy Cooper e quajti atë një nga stuhit më të këqija në historinë moderne që ka goditur Karolinën e Veriut. Emergency management officials continue our response. Furnizimet po transportohen me avion për banorët. Shteti ka shpenzuar një shumë të jashtëzakonshme parash për fatkeqësitë natyrore gjatë 5 viteve të fundit, si dhe gjatë këtij viti. Me ndikimet e fundit të uraganit Helena ka shumë çështje që do të duhen të adresohen. Ashpërsia dhe përmasat e pazakonta të një rikuperimi efektiv janë përtej aftësive të shtetit dhe pushtetit vendor. Ekipet e shpëtimit kanë vijuar shpëtimin e guximshëm me varka, helikopter dhe automjete të mëdha për të ndihmuar të bllokuarit, duke përfshirë rreth 50 punëtorë dhe pacientë që u grumbulluan në çatinë e një spitali të përmbytur në Tennessee. Shumë pika karburanti janë mbyllur në Karolinën e Veriut, teksa vijojnë radhët e gjata me makina. Ndërprerjet e energjisë elektrike kanë goditur të paktën 3 milion klientë në 5 shtete. Stuhia ka filluar si një uragan më i fuqishëm në histori, që goditi Big Bend të Floridës dhe është vendosur në verinë Georgia në Karolinën e Veriut dhe të Jugut. Edhe pse uragani Elena është dobësuar ndjeshëm, sinoptikanët paralajmërojnë se erat e forta, përmbytjet dhe kërcënimi për tornado mund të vazhdojnë. Dëmi vlerësohet mes 95 dhe 110 miliard dollar. Përshkallëzohet lufta e përgjakshme e bandave në Meksik. 6 trupa u zbuluan në fundjavë brenda një furgoni të braktisur në shtetin perëndimor të Meksikës, Sinaloa, njoftuan zyrtarët lokal. Trupat u gjetën të grumbulluar në pjesën e pasme të automjetit, të vendosur në thas dhe të lidhur me shirita. Furgoni i cili u la në një autostradë në Culiacan, kryeqyteti i Sinaloas, mbante një mesazh në njërën anë ku shkruhej me shkronja të mëdha të zeza: "Mirëserdhët në Culiacan". Presidenti Meksikan Obrador shprehu ngushëllimet e tij për viktimat dhe u zotua se administrata e tij në bashkëpunim me forcat armatosura do të këmbgul në përpjekjet për të shmangur konfrontimet e dhunshme. Dy fraksione rivale të kartelit të fuqishëm Sinaloa janë duke luftuar që nga 9 shtatori. Konflikti mund të lidhet me arrestimin në tokën amerikane të trafikantit legjendar Ismael El Mayo Zambada, korrikun e këtij viti. Zambada pretendon se ai u rrëmbye në Meksik dhe u dërgua në SBA nga Joaquin Guzman Lopez, një tjetër bos i lartë i krimit në një fraksion rival të kartelit Sinaloa, i cili kishte mbajtur bisedime me SBA-n për dorëzimin e tij. Dohet ajo koha kur thoshin çka ke që shef? Edhe po të mos i ktheri e përgjigjen e dur, shkoje në një vend tjetër. Ju kujtohet ajo koha kur grave ju merrnin çantat edhe varset nga qafa? Ju kujtohet koha 97-s, 98-s? Ju kujtohen gjithë historitë e tranzicionit ku qeverisin ata dhe Gërdeci dhe Insi Janari? Sot siguria është komplet tjetër gjë. Kështu që nëse në çdo gjë gjërat janë më mirë, çka kanë mbet? Kanë mbet dhe disa gjëra. Kanë mbetur që Shqipëria më në fund të futet në Bashkimin Evropian. Dhe ky do jetë mandati ku Shqipëria, Partia Socialiste, Kryeministri Rama, qeveria jonë, shumica jonë, më në fund amanetin e të parëve tanë për të çuar Shqipërinë Bashkimin Evropian e bën realitet. Ky është ai mandati. Ky është ai mandati. Ju thoni çfarë tjetër ka ngel pa bër? Ka ngel po shumë gjëra të tjera pa bër. Ka ngel pa rrit pensionet. Sigurisht ne kemi bërë atë indeksimin çdo vit, por nuk mjafton. Sigurisht indeksimi është dhe më lart se inflacioni, po prap nuk mjafton. Pse? Se në 2015-ën, kur bëm reformën, kam qenë autori asaj reforme, ne kishim të falimentuar sistemin e pensioneve. E vetëm gjë që mund të bënim është nga 2015-a e tutje të dilnin pa tavanin 240.000 lekësh pensionistët. Pyetja është, po ata para 2015-s, gjithë kemi prindrit në përshtëpi që janë të para 2015-s që kanë dalë pension. Kjo është një arsye më shumë që këtë rritje ekonomike, dyfishimin e ekonomisë Shqipërisë nga 12.7 miliard në 25.4 miliard, ne ta përkthejmë në rritje të pensioneve. Dhe iniciativa e kryeministit që të ngrihet me njëherë grupi punës dhe ne të shkojmë në fushat duke i thënë çdo pensionisti eksaktësisht sa shumë do të rriten pensionet, është një arsye për ta pasur kokën lart dhe për të thënë po, në çdo fushë gjërat janë më mirë, po është edhe kjo fusha tjetër ku ne na duhet ky mandat për të rritur pensionet. Ndaj, jam këtu me Elisën këtë fundjavë pikërisht për të bërë një energjizim të gjithë forcës sonë. Ne në Rogozhin kemi parë dy skenar. Kemi parë një skenar ku ecim me marsh të parë, me marsh dytë, tretë dhe dalim aty me i fitore simbolike. Kemi parë dhe atë Rogozhinën që pasi zgjohet edhe i del ajo daldia
e një fushate me menjet let, mobilizohet dhe fiton me mbi 30%. Që që ne kemi parë të dyja skenarë, dhe të dyja këto skenarë i kemi ndorë brënda kësaj tavolinës tu. Të udheqes dhe brënda kësaj sale tu të gjithë kapitenve tanë dhe komandantve tanë dhe generalve tanë. Pra brënda kësaj sale i kemi të dy skenarët. Pyetja është me ç'a skenari do dalim jashtë. Sa ta jashtë nuk kanë asnjë përgjigje, ata thonë na udhishni, t'ju ndjekim. Na jepni mesazhin, t'ju dëgjojmë. Na jepni platformën, t'ju besojmë. Kurse ne kemi në dorë, ne po dolëm nga kjo sallë me atë skenarin e menjes let, ne do dalim aty. Në mos kemi edhe në një psim siç ndodhi në Kavaj, apo siç ndodhi votimin e parë këtu ku u ndan për një grush votash në fitoren tonë. Nëse ne dalim këtu me skenarin e një skuadre të super mobilizuar, me ide shumë të qarta pse ky është mandati për të futur Bashkimin Evropian për 30 pensionë dhe për 30 rrogat, edhe për administratën, për ata që janë publik dhe për ata që janë privat, se njëra ndjek tjetrën. Nëse dalim të bashkuar dhe nëse të gjithë psimet e të kaluarës i kemi mësime vathën vesh, ne nuk na pengon asgjë që këtë diferencë, 60.000 vota plus 12.000 në Kamës plus Vorën edhe plus Rogozhinën, ne ta çojmë në një diferencë me 100.000 vota kundrejt kundërshtarëve tanë. Jo se kemi inat ata, ne si kemi as inat, as i kemi zili ata. Se s'kemi zili të shkojmë të rrim aty ke rruga e të ngujohemi në për balkone me njerës që janë non grata dhe që në Bashkimin Evropian e në Amerikë si afron si qas as kush. Nuk kemi zili ata, as inat ata. Kjo është çështje pasioni, nuk është çështje inati. Ne nuk e bëjmë për të tregu venin atyre. Ne bëjmë për të çuar në vend ambicjet, aspiratat dhe synimet tona, që janë Shqipëria në Bashkimin Evropian, që janë rritja e qëndrueshme e pensioneve dhe rrogave, dhe që është një Shqipëri që sot është më e sigurt, më e arsimuar, më e shëndetshme dhe me bumin turistik që sigurisht e ka prekë edhe Spillenë dhe gjithë zonën, ne kemi parë që majat tona më të larta si kemi kap akoma. Kështu që uroj të gjithëve një punë të mbar, sukses të jashtëzakonshëm, mobilizim, dashuri, vëllazëri. Dhe dua që në këtë prezantim të parë, po jo të parë sefte, sepse Elisa në Rogozhinë, në Kavaje, me Qarkun, unë me Elisën jam rritë, kështu që nuk mund të kisha një bashkëpunëtore dhe një njeri që lufton për ju, që avokon për ju, që është aty për çdo nevojë tuajën, se sa Elisa Spiropali, shoqja jon, motra jon dhe kryetarja jon e kuvendit. Lal, shumë faleminderit edhe nga zemra për gjithë energjinë, shpirtin edhe punën që ti ke vënë në dispozicion të gjithë qarku Tiranë, dhe rezultatet kanë folur vetë. Ne kemi marrë në zgjedhjet e 2021-shit një rezultat shkëlqyer në qarkun Tiranë dhe jam e sigurt që vetëm do ta ruajmë, por do ta çojmë përpara për të marrë një rezultat si asnjëherë tjetër për Edi Ramën, për Partinë Socialiste. Kryetari i bashkisë, shoku jonë, Edi, është i ri, është socialist 24 karat, por jam e bindur që zbashku ne do vëmë në dispozicion gjithçka mundemi edhe të bashkisë, do punojmë fort që edhe për Rogozhinën të sjellim më shumë investime, që ato gjëra që i kanë mbetur pa bërë, ti të mund t'i qosh në fund, sepse qytetarët e Rogozhinës i meritojnë. Deputeti juaj e tjeni që nuk lodhet asnjëherë sa ardhuri në Rogozhinë dhe në Kavaj, ne do bashkëpunojmë ngushtësisht për këtë betejë elektorale që na pret, po jo vetëm, edhe për zhvillimin e Rogozhinës dhe Kavajës, për punë të mira që asnjëherë besoj nuk kanë munguar. Unë dua t'ju falenderoj për këtë pritje sot, e di që është e diel, po si që tha dhe Erjoni, kjo ishte dita e mundshme për t'a bërë. Unë doja pa tjetër që brënda kësa jave ne të mund t'imbyllnim këto takimet para prezentuse, në mënyrë që t'vijojmë pastaj me takimet më përmbajtësore, me takimet më të vogla, në njësi administrative, me grupet e interesit dhe me këdo tjetër që do t'i bashkohet forcës tonë politike. Shqipëria 2030 nuk është një slogan për ne. Shqipëria 2030 në Bashkimin Evropian është një realitet plotësisht i mundshëm tashmë. Në 11 vite është bërë shumë punë në mënyrë që ato kthesat historike të rëndësishme ne të mos t'i humbim dhe ta çojmë Shqipërinë në destinacionin e dur. Koha ka ardhur.
Kjo nuk është bërë pa sakrificë, kjo nuk ka ardhur pa punë, nuk ka rënë as nga qielli, po ka qenë përpjekja e qeverisë tonë, e shumicës tonë, e kryeministrit tonë, që sot Shqipëria në tetor tani pikrisht të mund të çel negociatat për kapitujt kryesor me Bashkimin Evropian, duke lënë pas vende të tjera në Ballkanin Perëndimor. Kanë qenë reforma të cilat na kanë orientuar në drejtimin e duhur dhe besoj jemi të gjithë të bindur që Shqipëria është sot krejtësisht ndryshe nga Shqipëria e 2013-s, në të gjitha fushat, në të gjithë sektoret. Sot Shqipëria është një vend më i sigurt, sot Shqipëria është një vend më i zhvilluar, ka arsim, ka shëndet. Ndoqim fjallën e Zotit Veliaj dhe Zonjë Spiropali në mbledhje në Asambles Socialiste në Rogozhin, do të vjojmë tani me të tjera informacione. Barcelona ka marrë humbjene.